Çfarë problemi ju bune, kazinov? Ju s'ju një morë me kazinov dhe njerë? Shumë i ditë për punë të kazinov, që ka ndohë, se unë nuk ju morë me këtë qështë e në kazinov, nuk pira ki, nuk... Kur mi ka pasdo një unë njerë, një shokë, jemi 10.000 euro, shtini aty në kazinov, 500 euro. Ja, këmë thonë, me 1.000.000, si shtia, aty smira ma qështje. Po, aty jenë parat e budolve. Në kazinë, ishim parat të budollë, përshkëshim këta budollë të për rrudhe, e përshkëshim pështishim pore gjithë ditën e lume, pore të gjepit pështishim aty ata pe i marshin. E këm po këtë fenomen, apë. Edhe këtë fenomen e ishë kazinë, me blidhë parat të budollëve. Edhe atë e shqip njëllë gjithë, kënë nuk e di që shkon njëri në kazinë, parat të gjepit shkon pasi pore shpi, e këti lena dje. Ora, u zbardhë, kush ishin këta njerës që deshën me pages vrasin? Unë nuk mujtë mi zbardhë, po hetusia ka hetu këto, ata muni me i vetë se dhe ku kanë shku, si pas tyjnë e kanë ronë përgjime, dhe kjo është e vërteta e asoj kohë. Unë nuk e di, dhe më thonë, se si ku kanë shku, nuk ju morë më me atë qështë, se s'ku mujtë me shku në Shqipëri, mande i jëmru, dhe më thonë, mande i jëmru, i këm shtu mosat e sigurisë për vetën time, pra s'ju e se rëziku ka qenë permanent. Sot, a ndjeni i rëzikuar? Ja, i friksuar, unë s'ju ndjeni asjerë, i rëzikuar. Këm bëgjo aty në asë, nuk i njësë, dikush janë, po vrasjeve, pe atyne që nuk njojnë, nuk mune ikë. Ata që nuk njojnë, që dojnë me vrat, zërë me ikë. Po unë s'ju këm bëgjo, dhe mu friku së frikona pe asë njëve, se s'ju këm bëgjo asë kuj. Po kujt i kem bërë diska që ke dalë në ato përgjime, në kuptimin se si ju përzi emriot me një grup të Shqipëris, për shemë, na e kuptojmë se ju nuk mereni me kazinu, nuk keni asë kalu artit, po... Na thamë, ta shpuna e logarive, o logarite atyne me logarite këtyne. Aja, u ke prish logaritikut. Ata këshim pas lidi me politikën atjet. Disa për aty në atje, për duket që kanë pas lidhje, bili një deputet i Partisë Socialiste, ka qeni lidhur me ato grupe dhe ka vro njëz përshka vrasit vlauti. Po, ndoka, familja ndoka. Dhe më thonë, po, unë nuk e di, po tashe dhe këtu, s'kanë mujtë ata me qenë lidhur me grupet politike, para politike këtu, që jam me kuptu që edhe këtu kanë pas lidhje këtu grupet tona. Oke, këtu anë si kjo mund të këtë qenë një revansh politikë ndajt jush, i kanë përdorur aliancat që i kanë në politikë kosovare për të hakmerur. Oke, e qartë. Kjo ka qenë si motivi kësoj, se ata s'kanë pas një motiv tjetër për me bo një vrasje në Kosovë. Dhe me ndonin se motivet politike e motivet kryesore që do të ashtyni një grupë për mjusulmurë. Saj përket meja? Po. Ska pas në i tjetër, se une me gjatë që akum shtuja të në Shqipëni.